diskutuara. Jemi në episodin e 4 të këndo këngën time në mbrëmjen e Aleksandr Gjokës. Kaluam vetëm 2 këngë. Po. Nga 8. Një të 4. E pe deri tani se ç'mund të bënin tatanat edhe pse Angelën e një po. Nga eksperienca dhe më hershme të të kënduar. Vërtet. Do të vazhdojmë tani me këto këngët e tua të mëdha, të bukura dhe unë e thashë në fillim do vazhdoj ta them, unë në fund do ngjirem, s'do kem zë, po vazhdova të këndoj, të përpiqem. Do të shkojmë në një këngë që ditë dimri po ju them vetëm edhe dini vetë pastaj reagimin se si do bëni, ja, se fillojmë me një. Më ngrit disa pyetje mua dhe mendoj shpresoj edhe atyre që na ndjekin nga shtëpia. Si fillim, pjesën më të madhe të këngëve që ti ke kënduar, i ke kompozuar ose muzikën e ke bërë vetë? Po, po. Sigurisht ke kënduar pastaj Sander edhe këngë të kompozitorëve të tjerë. Po, patjetër, unë se kam problem që edhe një kompozitorist mund të jetë 22 vjeç, qoftë ai më sjell një këngë, material që më ka përshtat apo sa fat mua dhe që më pëlqen, unë e këndoj. Që të jetë qepur nuk, për po, që të jetë qepur mirë. Unë nuk e kam problem, nuk e kam kompleks këtë gjë. Fare. Ja thon që ti kënga të jetë tamam për mua. Po ndërkohë me sa duket më mirë se ti ke qepur këngët vetes ti si ka qepur njëri. Jo, këngëtari ka avantazhe normalisht se ashtu si e bëjun këngën se e këndoj un normalisht që është më jo, e pa diskutueshme tani. Dit Dimri është pjesë e albumit Dit Dimri. Po, Dit Dimri. Në një periudhë që albumet ishin jashtëzakonisht rralla. Po. Ose sa kishin filluar 92 93. Dhe për më tepër, kjo këngë nuk u lançua në asnjë skem festivali, siç ishte skematizmi i themin atko, që ti prodhoje një këngë, bëj një këngë, shife, dhe e performoje, interpretoje në skenën e festivalit, themi, ose të një prej kompeticioneve të tjera. Kënë qartë një gjë, dhe mënë. Kur kompozohet për festival, kompozohet për festival. Unë këta e kam pas gjithmonë, jo, unë, por çdo kompozitor, dhe mënë, çdo kantautor. Kurse këndon, kur bën një këngë për album, e bën për qefin tëndë, pra shu, festivali ka një kuadratur, normalisht. Dhe kjo këngë? Kjo këngë është kënduar në koncert që kemi dhënë në 93-in, dhe ka qenë tonë Deda, që i kam thënë, kjo këngë do bëhet hit, kam pas një telepati kështu. Se kjo nuk është lënçuar askund në skenat të mëdha. Mbas 2 vjetësh, 3 vjetësh u bë e njohur kjo, filloi pastaj hop. Janë disa këngë që fillim jo nuk kuptohen, por thënë më këngë mirë ashtu. Do t'i vjen momenti, vjen piqet. Ajo bëhet superhit, siç është bërë Didimi që është bërë superhit. Superhit edhe mirë. Dhe vazhdon të jetë. Po prapë këtë po them. Se jemi gjithmonë në këtë fashë 92-93 dhe kaluam. Vazhdon po. Twist Again tani Ditë Dimri dhe vazhdon këndohet në coverat sot në për lokalet më të mira të Tiranës ku ka banda që performojnë live. Jan bore mix jan bo kështu me këto house. Dhe është punuar mbi të. Punuar, e kam lejuar biletë më që. Me kënë si s'ka problem. Ne të falenderojmë shumë që i ke lejuar pastaj të gjithë tjerët që të punojnë që kënga jote të vinte në forma të ndryshme. Inger. Për pare se të vazhdoj, unë dua të njohë me Dexalginën, është pikërisht painkiller mëri i hedhur në treg, ka ardhur si rezultati përmirësimit të molekulës që lehtëson dhimbjet në një dozë të njëjtë, më të vogël, por me të njëjtin efekt e me më pak efekt anësore, sidomos në stomak. Prandaj, Dexalgina është kampion kundër dhimbjes. Dhe, tani do të ftoj Marion. Mario. Mirë mbroma. Mirë mbroma gjithëve. Gati të interpretojmë para Aleksandrit. Shumë gati. Në fakt, kënga flet për braktisjen. Unë nuk dua të të pys për këtë çështje, por sa je munduar të futesh në këngë edhe ta interpretosh sonte sa më mirë? Deri tani nuk më ka braktis njëri, kështu që jam munduar të futem me fantazi në këngë. Do shihni se sa rezultat do ketë. Okay. Një ditë dimri, e vitit 1992, Aleksandr Gjokës, sonte do të vinë nga Mario. Kënga Ditë Dimri e kam dëgjuar para shumë vitesh, por ama në live jam ndeshur me të, domethënë, kohët e fundit, ka 1-2 vite. Aty dhe kam mësuar tamam si këngë. Kënga Ditë Dimri, domethënë, është shumë familjare se dhe kam kënduar gjithë ato herë nëpër live-et e mia, kështu që pak a shumë e kam mësuar herë pas here, kam mësuar edhe më mirë. Këngën time dhe këmbeja me këngën e Geraldit, është ajo
Hey, të therras e të mendoj. Kaq, pas e nuk e di. Thank you.
lejoni të bëj një gjë që nuk e kam bërë ende, edhe pse është shumë e merituar. Veç Marios, tek i cili do kthehemi shumë shpejt, djem të bendit. Bravo, Quna. A e qepi për vete tani? Sikur e këndova unë këtë. Do mos pjesën e dytë do mëne, pas jetë i gjuar me vëmëndje, sepse unë fillim këtë këngë e fillote leqëm dhe mbarote leqëm. U që tuti orkestra, duket, ata e dinë, sepse ata në kanë shoqëruar sa herë, do mëne, me këtë këngë dhe e bëjmë... Ja, ku janë të poshtrit! E bëjmë më rokë në fund fare, edhe ti e realizove shumë bukur dhe pranë e thashun, unë duket se isha unë që bëgnojshaj këtë. Një super kompliment. Shumë bukur. Dhe kisha fillimin, aty kisha dyshimin dhe mënë, fillimin para se filloshe, kuptohet. Sa fillon, një tonë ty, men. Ti i intonuar edhe poshtë dhe lartë, sepse ti e gati tenor. Por, notat vizë, si do mos këllit. Ma do notat poshtë. Kërë vepër, bravo, urime. Shumë faleminderit. Seze. Të thash që janë të mirë. Duhet të falenderoj dikë tjetër që na përshtat dhe na bën neve njerëz më të bukur për të dalë në ekran. Duhet të falenderoj Altin Micin, i cili edhe sot ka goditur në shenjë si gjithmonë, jo vetëm me mua, edhe me djemtë e bendit, edhe me gjithë përfaqësuesit e gjinisë maskullore në këndo këngën time. Tani tek Mario këndoi i treti, kështu që ne do vendosim të tretin. Do qëndrojmë në këtë fash. 92-93. Ishim 93, do këthemi 92. Qëfar ka ndodhur në fjerë në 93-shin? O, ashe vurë, kjo, e qenë me grupi Nix. Imi pas shumë miqë në fjerë dhe na propozuan, bëshim i koncert në, atërë bëshim teatri fjeri, dhe më, sala plotë. Dhe aty ka qenë çudia me madhe, duke kënduar dhe duke në ullë lekë, s'kenë si kur ishim dasë, më kupton, ne kënojshim rokat a ullësin lekë. E firë i faktikisht ka qenë një qyteti shumë i pasur ekonomin kisht, do mërë edhe kote më vedë, unë kam një djallë gjëgjaj që e kam në firë aty dhe a i ka punuar në azotiku në firë dhe ka qenë... Ishte përgatitur e ishe, Sandri kur të vini këtu, do bëhet... Jo, jo, këta mishtë tanë, do mërë, edhe kur ka marë Tiranë, i them ty në grupeve, do mënë si të bledar sejkos, Redon Makashit, Elton Dedës, quna, i kënin fjerë se ka lektës. Amerika është fjeri. Gjithë në fjerë përse dhe u knaqët në mëni. A shkuan pas taj, të ndoqën... Mas grupit X, pa pa. Të ndoqën këshillën. Pa pa, shkuan. Oke. E ata i shijuan frytët në mëni. Si ishte kjo ndesia në këndvështirën e artistit, që shkon në një qytet tjetër, shkon në Fir, që është prapë është pësot e kësa dija rreth i dytë me i madhë, që i dytë me i madhë dhe me i banuar në Shqipëri. Ndesia sepse ne duke parë dhe stacionet e huaj atere, që shishim këngtarë, se që bëje në koncertet e jashtë. Në koncerte me bodyguard, me gjithën, në duke vete këshu, si Mick Jagger, në duke vete me ato bodyguard me këshu. Si gjithëve, edhe unë të ne pëpjës vete që ka Mick Jagger i për shumë se Sandri Gjoka dhe sa do më destit Sandri unë nuk arrita gjej do të përgjigjen e kësaj pyetje. Okej, unë jam me Rejn. Rej ka qënë shumë i entuziasmuar që t'javës që ishte taktuar kjo këngë për të kënduar. Ishte hera e parë që t'je do t'a këndosh këtë këngë që e more ta? Po, në publik është hera parë që e këndoj këtë këngë. Okej, që është emocion njëri për të je gati. Po, gati. E dua dashurin e vitit 1992 Aleksandër Gjoko, sonde vjen nga Rej Bezhani. Jam shumë i kënaqur me zgjedhjen e këngës, kam vite që e dëgjoj si material, kudo në çdo live, në çdo interpretim, ka shumë covera, edhe dua dhe unë të cilë një cover timin të në. Nga ime preferuar e Sandrit është zemra një grue dhe do t'a zgjidhe t'a këndoj atë. Është një këngë që sa herë dëgjoj më sjell një lloj melankolie dhe më pëlqen t'a këndoj.
të pi. E dua të shkojm vetë në kinema. E dua të ket shumë fantazi. E dua dashuri për një moment. Se dua dashuri pa gjelozi. E dua dashuri të ket para. Get some surgery. Në kyre të gjithë të tetë këngëtarët tanë, edhe djemët, edhe vajzat. Pa më të regoj një që ke dashur, Sander? Këtë këngë, edhe tekstin, edhe muzikën, e kam bërë vetë, kuptojnë do të ta marrin vesh të më në telespektatorë dhe këta artist e perspektiv, që nuk diskutohet që rruga është e hapur. Dy dashuri, ajo është e duat dashurin, thuat. E këndoj dhe unë, si që këndoj dhe laj këtu, laj vogël imi. Dhe mën, të dashurin, të apostrof dashurin është, mi por nuk mund thuat aq shpejt, dhe mën, të dashurin, e duat dashurin. Dy anët e medaljes, njëri ka dashuri ideale, dhe mën, klasike, romejane, që e do me të vërtet atë femër, dhe do të kaloj jetëm në atë. Kurse tjetëri është aventurier, e duat për para, është materialist, më kupto? To janë pranë që uëtë dy dashurit. Njëra është tepër e sinqerë dhe romejane, tjetër është pasaj që gjë që ndodhe në Shqipëri, ka dhe këshu, por shqyqyshë nuk janë me shumicë. Gjithmonë anohet këne nga romejani, atë mënë. Gjithë jemi romejo, thua ti. Dashurinë, dashurithëm. E kuptoj, kuptoj. A, shu. Për para se qëkoj të rej, ore, pse e shkrove këtë tekstin ti? Kotë më mu tek mu. A, të tek? A, mu tek mu. Nuk ishe një arsye... Kam pas
Domthonë, kam një fantazi. Nuk ishte një dilemë në jetën tënde në atë moment. Jo. Një pjesë e këngëve të mia, ato tekste që kam shkruar, më tepër i kam shkruar duke parë një histori të një shoku ose të një ose fantazi, u kam dhe e kam çik fantazi të shtur, e kam pas gjithmonë këtë gjë. Dy tituj. Ashtu. Dy tituj. Nesër, dy tituj. Sandër Gjoka ka shoku shturur. Ja, Gjoka ka fantazi ime. Ka fantazi të shturur, në fakt. Dhe Sandër Gjoka ka shok materialist. U bën dy tituj portale. Nesër e mbaruam këtë punë. Jo, edhe kështu. Jo, edhe kështu. Një edhe kështu, po ti. Tani dalim te. Tani kthehemi te Rei. Po ti Rei çfarë mendove kur këndove? I mendove këtë gjë që tha? Rei, ha. Unë pas ka emrin e djalit tim. Prandaj e mbajtë me hatër ti. Jo, s'e kam thënë akoma fjalën për. U shpjegova këngën, domthonë fabulën. Ti këtë këngë e ke bukë djathtë, domun kuptosh. Jo vetëm ti, po edhe kolegët e tu. Është një këngë allegro, veçantë ka këtë që thashu në tekstin, e ka qikë kështu. Domun është këngë egzotike kështu, domun ritmike, gjithat. Domun nuk e ke problem. Ti duhet kënosh këngë më të vështira, them unë. Mendoj që ti i këndon këngë shumë më të vështira se kjo. Un vet në repertorin tënd preferuar kam zemra një gruaje që ndron ditë gjithë. Faleminderit. Faleminderit. Bravo Rej, atëherë Rej këndoi katërti dhe do të shkojë katërti vetëm nga mënyra se si ka dashur i fort i nderuar i Zoti Gjoka që të vendosi renditjen në këtë mbrëmje të këndot këngën time. Sigurisht do të kemi përsëri këngë të tjera, emocione të tjera, do të kemi Marionën dhe Geraldin që do të sillin emocione, në mënyrë që të emocionojnë sa më shumë Aleksandrin, por edhe ju që na ndiqni në Vision Plus e po ashtu live në YouTube. Ndjekim publicitet e rikthehemi përsëri pas pak. Këndo këngën time.